Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tha, përmendja e Zotit është më e madhja. Zhduken veset kur Zoti është prezent. Sa përmend madhin Zot, ikën shejtani mallkum. Sa përmend madhin Zot dhe ecën me jetë islame, ikin veset njëra pas tjetrës largohen. La ilaha illa Allah. In alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. فلندرويم تماذي زوتي شوفشي ماتي فال مفلندريم مت برزيمرتا مت ميرا مت دريتا شي تاكويناتي. E falenderojmë Zotin vëllezër edhe motrat nderuara që na dhuroi jetën. Na krijoi dhe na bëri prej krijesave të dalluara, na bëri prej njerëzve kur i madhi Zot ka krijuar me miliarda krijesa tjera, prej kafshëve, shpendëve, insekteve, sendeve me radhë. E falenderojmë pastaj që na mundsoi apo na shtroi rrugën e pastër dhe të bukur islame për atë që dëshiroi të bëhet musliman ose musliman. Dhe e falenderojmë dhe e madhërojmë, lartësojmë pa fund sundjusin e madhë gjithësisë që deri në këtë çaste që ne po flasim, na ka dhënë neve jetën edhe mirësitë që janë bashkëngjitura me të. I madhi Zot, kemi bërë veprat mira, apo kemi pas kusur edhe mëkate, i qofshim falë ati, na ka lënë deri në këtë çaste që të vazhdojmë. Dhe na ka beku edhe begatu që na kalon neve në këto çaste në gjuma. Profeti alayhis salam ka thonë el jum'atu ila el jum'a, nga e premtja në premte, shuhen gjitha mëkatet për atë që prezanton në ditën e gjuma. Prandaj vëllezër dhe motra të nderuara, këshilloj veten time në radh parë, pastaj juve dhe gjithë ato që na dëgjojnë, që të përmirësohemi dhe të mundohemi të bëjmë sa më shumë gjëra të mira në këtë botë kalimtare. Çdo ditë po dëgjoj që ikin të afërmit ton, ikin njerëzit nga lagja jon apo nga fisi jon që shkojnë nga kjo botë ke i madhi Zot. Kurani ka thënë ila rabbike yawma idhin al-masaq. Fa kur i për shpirt shkohet ke i madhi Zot. Ska asnjë drejtim tjetër, ka i që të krijoj, ka i shpirti kthehet. Qofse ka qenë mirë inel ebrar lefin naim. Fatë mirët dhe e gjenë begatin e Zotit. Po inë në lëfut gjarë, kriminellet dhe ta gjenë krimin e vetë. Pra ato që kanë bërë krime dhe të këshia, do gjenë drejtsinë të madhit Zotit. Ato që kanë bërë të mira, do të gjenë mshirën e pakufishme të sundjusit, madhjësis, mëshirusit, mëshirëdërsit. E vërteta është që ne përpiqemi, edhe unë që po flasë, ju që po më dëgjoni, gjithse cili prej nesh ka kusuret e veta. Si shmundohet edhe të përpiqet të bëjë disa vepra të mira. Në këtë botë ku jetojmë, megjithëse janë 7 miliard njerëz, shumica janë aty ku jemi ne, midis veprës mirë edhe afër mëkatit, midis diturisë edhe ignorancës, midis dritës edhe errësirës, midis gjërave të dobishme edhe kotësisë. Prandaj pejgamberi Muhammed alayhis salam në andrën e famshme, ku takon Ibrahimin a.s. e shoqëron të Gjebrail Emini. Edhe shikon disa njerëz, real fare, që kur i shikoj e thot në anën e djath, ishin shumë të bukur. Shumë të bukur. Kur e kthenin kokën në të majt, s'kisha parë fityrë më të shëmtuar se sajo. Dhe e ka pyet Gjebrail Eminin, ka thonë, kush janë këta? Tha, o Muhammed,
Thotha janë ato që kanë përzier veprat e mira me të këqijat. Pra në qoftë se po vlasim sot për 7 miliard njerëz, rreth 95% e botës është këtu. Pra midis mirës edhe midis kjo është luftë. Biles biles, po të avancosh pak. Kur je duke bërë keq dhe mbaron të keqen e ndjen helmin e saj, do të bëhesh i mirë. Edhe kur je duke bërë mirë, fillon nga të smonë pasioni dhe do të bësh keq. Ky është njeriu. Asnjëri në botë bëri gjinave edhe nuk ja pa helmin, ja pa. Dhe vetëm devion gjithmonë më shumë qofse nuk e njeh mirën dhe thot vetëm kjo është rruga. Edhe s'kam qa bëj kështu pas ka qenë e shkrujt me kjo punë edhe kështu do vdes. Kurse kështë një islamin, perlat e saj, veprën e mirë, qëtësimin e shpirtit, udhëzimin e të madhit, zot, kthehet me shpejtësike veprat e mira. Ha, kush janë këto, Gjebrail? Ha, Muhammed, të janë ato që kanë pashkëngjit veprat e mira dhe të këshia. Bukuria e fytyrës në anën e djathë janë veprat e mira, kurse e shëmtuara që shef në anën e majtë, janë veprat e këshia. Ha, qa bon zoti me këta? Kur kanë qenë pra besimtarë, por kanë pas veprat mirë dhe veprat këqija. Edhe kjo të regonte që ato kanë qenë afër shumë me njërë tjerë, pra afërsisht 50 me 50. Dhe i pash sa profeti a.s. që u hodhën ato në lumin e jetës. Dhe kur dolën për isaj, ishte edhe ana e djathtë, ana e majtë ishin bukur. Dhe tha Gjebraili, këto që janë pothuajse 50 me 50, i madhi Zot nga rahmeti dhe mëshira e madhe, sa i na ka kriju vetë. A i vetë nga kryoj neve njërës që ta kemi brënda nesh edhe të mirën dhe të keqen. Ta i ka fali madhi Zot, i ka mëshiru, i vendosin lumin e jetës pra që rigjenerosh, edhe ato janë gati për në gjenet. Dhe gjithmonë, lezër motra ndëruara ju begatoft i madhi Zot, prokupimi pejgamberit, se si pas dituris, si pas gjërave që i shikon me sy, si pas vizionit që ke, ashtu me ndonë dhe për njërzinë. Ishte jerë namaz natë. Edhe po lexon të suratul Maide. Sura Maide është një sura e madhe Kur'anit, por faqja e fundit e saj është i faqe me ajete të veçanta, me nivel shumë të lartë shpjegimi. Dhe thot, kalë Allah, ja Isa ibn Maryam, thot Allahu mëndushëm, kështu thot faqja e fundit e surës Maide. Thot Allahu madhnushëm, ja Isa ibn Maryam, o Isa o i biri Maryames. Pra Jezus i drejtohet i madhi Zot dhe është skenë e ditës gjykimit. Ku ja kemi borsh të madhi Zot me i dalë për para. Tha o Isa, o biri Maryames, a ti ja the njerëzve që përveç meje që jam Zot i gjithësisë, të ta dhurojnë ty dhe në nënë tënde dy zotra për posmeje? Subhanallah al-adhim, po flasim për një ngjarje kur miliarda e miliarda njerëz nga ademi deri nga i fundit, janë për para sëndusi suprem të gjunzuar. Tha o Isa i biri Maryames, ti the njerëzve, që të adhurojnë ty dhe në nënë tënde, të të njohin ty dhe në nënë tënde dy zotra për posmeje. Dhe Isa i për para sëndusit madhë, dhe njërzimi mbraba. Tha subhanak, thot Isai. Tha i lartësum dhe i patmeta i madhi Zot. Së më takon mua ta them këte se kjo është e vërtet. Shu ka thonë? Mbas zhumas, ku të keni ko lexoni faqin e fundit surës Maide. Tha subhanak, i lartësum pa fund qofsh i madhi Zot. Tha së më takon mua të themi diçka që është e vërtet. I kam thonë atyre sa isha në atë botë, që Zoti është një dhe një vetëm. Dhe sa më more ti nga jo, ti e din shka më po njerëzit me këtë gjë. Edhe gjithë mbrapa. Dhe dëgjojnë dialogun e madhë, midis shëndusit madhë gjithësis, edhe Isas. Dhe Isa i tani, kur i shikon njerëzit, kështu kanë qenë pejgamberë. Kur i shikon njerëzit, dhe kështu zemre kam pas pejgamberë të Zotit. Dhe ja Allah, i madhë i Zotë, in të adhib hum, fe in në hum e i batuk. Tha ja ku jam njerëzit, në qofë se i dënon, tujet janë, si janë mit. Shikoje që atë dialogu madhështor, sepse kanë disa që e kanë bojë sa në Zotë,
apo mirë Zotit me cilësi hyjnore, hasha lillah. Kur Kurani është i qartë në këtë thotë, Isa është pejgamber i madh shumë, një nga 15. Po jo Zot, jo me cilësi hyjnore. Zoti është një, edhe një i vetëm. Tani, Isai, duke e kuptuar që disa e kanë bërë Zot, se kështu ishte edhe pyetja e drejtë për drejt, e shfaqsoi veten dhe tha: "E madhi Zot, in tu'adhibhum, qofse ti i dënon njerëzit e tuja, wa in taghfir lahum, fa innaka antal azizul hakim." Po më qofse i fali madhi Zot, i gjithfuqishëm je ti, i gjithmendshëm. Kështu i ka thënë Sure Maide, do ndodhi këtë ditë në gjykimin. Se e bukra islamit është që s'ka nevojë çdo gjë të ndodhi që të kuptohet. I madhi i Zot na informon para se mendon. Kjo është vjen nga informacioni drejt për drejt nga i gjithdijshmi. Qal Allah, vazhdon ajeti thotë, thot i madhi i Zot, kjo është dita që të sinqertëve i bëri dobi sinqeriteti i tyre. Ato do të jenë në kopshte prej xhenetit, ku poshtë tyre rrjedhin lumenj. Pra e kupton? Po këto ajete që po themi ne s'mund t'i bëj për njeriu, jo Muhamedi, jo Isai, apo kush do, po nuk i bën dot askush. Se 1440 vjet mbasi zbriti Kurani, ku e ke i librit për ngjashëm me të? Këto ajete, këto perla që kanë zbrit, këto dialogje të mëdha që shpjegojnë njerëzin, këto mund t'i zbresi vetëm i madhi Zot vetë. Dhe pejgamberi tu i lexu këto ajete namaz natë. Edhe arriti in tu'adhibhum, qofse i dënon i madhi Zot. Njerëzit e tu janë, në qofë se ti i fali, gjithë fuqishëm e gjithë menqëm. Dhe nga shërejet në lotë. Nuk duroj dhe më. E fili i dilqin lotët pa kufi. Edhe gjatë gjithë natës nuk lexoja jetë tjetër. Vetëm këte. Qofë se i dënon, të tujet janë i madhi Zotë. Qofë se i fali, i gjithë fuqishëm e gjithë menqëm. Pra ti din që farbon. Ti i ke pare, i ke kriju vetë. Je më i mëshirë që me njëri unë se sa nëna me fëmin, ha, si bon prindi me ndodhi që fëmis, qëmëndën prindrit hasha lilla me ndru jetë fëmija, e, qëfar krasimi do bëjmë në gjami, kur prindi vetëm nëna e kam bajnë bakën e saj, dhe prindri pretendon pra që e ka fëmi me drejtën biologike, por në shësh, qëfar ka bërë në krasim ma të që bon zoti gjithësis me ne, kur ai në të vërtetë është ai që e krijoi njeriu me të gjitha dimensionet e tij mbargun e nënës dhe me dëshirën e tij përpara se të krijohet ky njeri. Pra, në atë që ka bërë i madhi Zot, prindit s'kan bërë asgjë. Prindit janë vetëm sebebi i madhi Zot është urdhërusi. Pra ti tha Isai, tu je ti ke i madhi Zot. Dhe profeti alayhis salam i lexonte edhe nuk i mbante dot lotit. Qante shumë. Edhe gjithë natën vazhdoi ta recitoi vetëm këtë ajet, nuk kalonte dot në ajetin tjetër. Në sundusi suprem i këtij universi e thret Xhebrailin në audiencën e tij hyjnore. I tha Xhebrail, shko ke Muhamedi. Dhe pyete pse qan? Pyete pse qan? Dhe ai që e transmeton hadithin thot patjetër Zoti e dinte këtë. Po për ta bërë si tregim, edhe për ta kuptuar dhe Xhebraili çfarë po ndodhte. Dhe vjen Xhebrail Emini dhe profeti alayhis salam ishte duke qarë namaz dhe jep selam. Tha Muhammed, i madhi Zot më dërgoj. Tha po. Tha këto lot pse i dert kaq shumë? Me rëke. Pse qanë ti kaq shumë? Çfarë të prekupon ty kaq shumë? Çfarë janë këto masivitet lotësh që ti i dert? Tha se lexova jetën që më qofse i dënon. Njerëzit e tu janë, në qofë se i fali, gjithë fuqishëm dhe gjithë menqurje, dhe unë mendova tha për musiman dhe musimanet, për pasusit e mi, qëfar do bëjë Zoti me to? Do t'i dënoj, apo do t'i falë? E kjo emocion, tha më bëri, që mos t'i mbaja do t'lotët. Edhe Xhebrail i ikë. Shkon nga i madhi Zot, i thosë së ndjusë i supremi këti universi, tha qëfar tha, pejgamberi Muhammed, tha më tha i madhi Zot që është i friksuar dhe i emocionuar për pasusit e vetë për musliman dhe muslimanët. Ato ti dënosh, apo do t'i falësh. Tha shkola i mroje, se unë do t'a bëjt knaqur me pasusit e ti dhe nuk do t'a idhroj. Kur shprej tyre më beson një dhe një vetëm dhe nuk më bën shok, është në mshirën time. Prandaj të begatoft i madhi Zot, e nuk po bëjmë si kur jemi më devoshmit e kësaj. Bote.
Por themi që ai është një dhe një vetëm i qofshim atij fal. E pejgamberi alayhis salam kur i ka thonë Zoti do ta bëj të kënaqur me njerëzit, me imetin e tij, pra me pasuesit e tij, tregon që kjo në vazhdimsi pejgamberi do ta bëjë të sinqertë do ta bëjë miqtë dhe shokët më të devotshëm për shokët më pak devotshëm do ta bëjë shefatin edhe ndërmjetësimin. Pejgamberi Muhammed alayhis salam ditën e mahsherit do bëj një ndërmjetësim për gjithë botën. Pastaj do specifikohet dhe do të bëj ndërmjetësim për imetin dhe pasuesit e tij. Ajo që bën për gjithë botën është kur nuk e merr përsipër Ademi, Nuhu, Ibrahimi, Musaj, Isai dhe kur shkojnë ke Muhamedi tha, "Kjo është për mua" dhe i drejtohet madhi Zot, i bjen sesh dhe thot, "Më hapet një oratori dhe fjalë vishme që si kam thon kur më përpara" dhe i madhi Zot thot, "Qohu Muhamed, kërko do të jepet futën ndërmjetësim se do t'jap leje." Dhe kjo është ndërmjetësimi i madh për gjithë botën që të filloj dhe të hapim perdet e ditës gjykimit. Pastaj kur stabilizohen njerëzit për xhenet dhe xhehenem, pejgamberi Muhammed alayhis salam nga xheneti e tret sundjusin e madh gjithësisë thot, "I madh i Zot, a ka shpresë për ato prej muslimanëve dhe muslimaneve që kanë shkuar në xhehenem?" Dhe i madh i Zot thot, "Shko Muhammed dhe bën ndërmjetësim për to." Dhe dalin prej xhehenemi shumë njerëz. Pastaj pejgamberi i drejtohet prap. Tha Zot, akoma ka. Pra ka akoma njerëz janë dënu. Sepse të këqijat e tyre kanë pas më shumë se sa të mirat hasha lillah. Pra kanë qenë të këqij në krahasim me veprat e mira. I thot, "O Muhammed, e shikoj emocionin tënd, si aks të thon fjalën që në këtë dynja. E shikoj prekupimin tënd. Shko tham në xhenet." Edhe shko në xhehenem dhe nxirr nga xhehenemi kush ka dëshmu fjalën la ilahe illallah. E thot transmetimi shkon pejgamberi alayhis salam dhe dalin ato që kanë thonë shahadetin. Pastaj ngelin prap. E i thot, "O Zot, a më jep leje prap për shefat?" Tha, "Shko Muhammed, shko në xhehenem dhe nxirri kush ka pas sa grimca e besimit në zemër dhe bësh shefat dhe për to." Prandaj pejgamberi thot Allahu në Kur'an, "O ma arsalnake illa rahmeten lil alamin." Kemi dërguar Muhammed mëshirë për gjithë botrat. Edhe për ato që kanë pasi grims, tha shko edhe për ato, e nxirri. Dhe bo pejgamberi deri sa vlla dhe motër të begatofti ma adhi sot, zgjidhe shokun, zgjidhe shoqe. Sepse do ketë fragmente në xhenet, që është fut një besimtar i mirë që Zoti e ka mëshiru dhe ka pas veprat e mira më shumë se sa të këqijat, edhe nuk e shër shokun e vetë aty. Edhe Zoti i madhi Zot, unë po e gëzoj xhenetin, po filani kemi qenë bashkë, nuk e gjenë xhenet, është në xhehenem. Na e bëtë më të bukur xhenetin duke qenë dhe i pra në shoku i dashë. E i madhi Zot, për shkak të shoqërisë dhe besnikërisë dhe islamit dhe xhamisë janë falë bashkë dhe agjerimin që e kanë bërë bashkë dhe haxhin që e kanë bërë bashkë dhe bisedën për Allah që e kanë bërë bashkë dhe veprat e mira që i ka bashku. Por njëri ka qenë më shumë i mirë se sa tjetri dhe njëri e ka merituar xhenetin, tjetri jo. Tho shko bohu, ndërmjetësues, bësh shefat për shokun tënd. Edhe do shkoj dhe shoku i devotshëm që on xhenet për atë që kanë bërë në xhenem. Ato të cilët s'kan pas shoqëri, ato cilët kanë qenë derexhe shumë të keqe në këtë botë, ja kanë pas zgjidhje me të hudhme, gjithve me mashtrim, gjithve me intrigë. S'ka pas shok. Ka pas një shok vetëm interesin e vetes vet. S'ka qenë sinqert me askënd në këtë botë. Ato janë xhenem. Dhe kur shohin që shoku vjen me shokun dhe bëhet sebe për të shkuar në xhenet, "Female na min shafin o la sadiqin hamim" me Kur'an. Pas pas ka vënë ndërmjetësues se ne i shok sinqert se kemi pas në dynja. Kështu që zgjidhe shokun e mirë, shoqen e mirë. Bo salavat për pejgamberin Muhammed a.s. Dhe shpreso të mëshira e pa kufish me Zotit gjithësis. Dhe mbi gjitha vla dhe motër të begatofti i madhi Zot. Shto ditë që kalon, 2021, ato që janë 3 sot, 5, 20, 2021 i duke shumë larga, i është afë. Kur ishim ne në 2001, mendojshim që është shumë largo, ja ku jemi. Që që kjo botë me shpeci dhe me vrapim po kalon. E vetë nga gjë që mbetet është besimi, edhe veprat e mira dhe të shkëlqyshme që bëhen në emrin e të madhit Zot.
Prandaj mos vlerëso as i shokët mirë, as i shoqjet mirë, as i veprat mirë, sepse vetëm i madhi Zoti din se ku është bekimi. E po shikojmë hasha lila. Tjetri vdes. E ti i merë kartën dhe shkoj i merë lekët në bankë. Tjetri duke vdek në spital. E ti si qonë ujë. E sa e sa zulume, bohën. E sa e sa njërës të pajdukuar ka. E sa e sa njërës e se thej njërë fjallën, Zot me ju që të su shpirtit. E sa e sa njërës jam kanë përbosh të hajnë tjetrin. Vetëm për pak të interesat sa i bote, kur në fakt i madhi Zot e ka lecu shumë, se do të shverdo që të kjerë smerë gjo me vete. Hasha lillah, na kështë bëjmë adi Zot për jetë shumë këtë botë, të këshim bra me konë njëri tjetërin, po për të përkoshmi që do ikim që s'do marim gjë, dhe ne pëthuj se e vrasim njëri tjetërin. Kjo është pra ignoranca totale që arin njëriu, i pa udhëzuar në të mirën. Dhe do e mbyllë me pejgamberin Daud a.s. Ishte me zhlish duke do mësim. Edhe ishin një grup njerëzisht mirë. Ndërtodhe i djalë 20 vjeç. Po pejgamberi si profeti që u takonte me Gjebrailit, u takonin me engjëjt. Edhe duke vazhduar mësimin, shfaqet engjëlli që merr shpirtrat, Melekul Maut quhet, engjëlli që merr shpirtrat. Dhe pejgamberët kanë qenë njerëz të përgatitur për çastin e vdekjes. Pra dhe kër i vinë të engjëlli i vdekjes, ishin të pajtum me atë që i ditë, a i dovi për ta marrë shpirtin. Dhe Daudi a.s. i thot, mirë se erdhër i dashur, dhe vla, a erdhe për të marrë shpirtin e ndë njërit për i nesh, apo erdhe si vizitor, për taku pejgamber në Zotin. I thot, a i ka marrë për të lajmruar, që në këte mexhlis që jeti, në këte ullje që po bisedon për të madhin Zot, këtë djalë 20 vjeqarë, që ti jeton ka i shumë sepse merë pjesë gjithmonë në Ligjerata, dije se mas 10 ditës, Allahu madhnushëm ka donë urdhëm, ja morë shpirti. Po Daud jeton të shumë atë dhe shifte si një të ardhme, se studion të shumë edhe shumë i mirë, edhe thoshte, inshallah, do bëhet një djetari madhë, do shpëndaj mësimet e shëndjusit madhë suprem. Kër i tha 10 ditë jetë, aty Daudi a.s. u dha shumë mas ati kuptimin, ta këshilon dhe sa më shumë se për 10 ditë, të ikë të shpirt. Edhe engjëlli që merë shpirtrat, i disponushëm për të kry urdhërin e të madhët Zotë. Kalon dita 10, erdi dita 11, a i mësim me Daudi a.s. Stiqë. Te të regojnë ulemat në libra. Dita 12, a i të marë mësim. Dita 13, a i mësim. E Daudi a.s. sa u gëzu, a i që dhe u hutu. Tha engjëlli që merë shpirtrat në ka thëmë ditën e 10 në baron kjo punë ma. Edhe i madhi Zot është i gjithë fuqishëm për çdo sen. Ditën e 16, vjen prapë. Daudi a.s. duke dhe mësim. Edhe mirë se erdhe tha i dashur. Daudi, engjëlli që merë shpirtrat. Mirë se erdhe, ti tha vlajon. Tha erdhe me marë shpirt, apo ka arë si vizitor. Tha nuk kam ardhë të marë as një shpirt, e nuk kam ardhë as si vizitor i regullt. Kam ardhë vetëm për të cjellë ty si pejgamber një informacion. Tha mirë se ka ardhë, informacionet me i sjellë nga i madhi Zot. Daudi a.s. i gjigandi madhi profecisë hyjnore, pejgamber i madhë. I Kur'anit famlar nga 25 i përmendur disa herë në Kur'an. Tha, a të thash që për 10 ditë ky djalë i ri do vdes? Tha, po, po kanë kalu 16. I kishte numëruar Daudi alayhis salam. Tha, 16 kanë kalu, 10 ambaroj jam hutu. Gëzu shumë tha që ky është gjallë, po në të njëjtën kohë tha kanë kalu 6 ditë nga ajo që the. Po tha, dhe un as i sekond s'kam qenë vetë se vigjilent ndaj këtij. Derisa po i mbaronin më minutat e fundit, orët e fundit jetës. Dhe unë tha isha afër për t'ja marrë shpirti. Deri sa kaloj afër një fukaraj. Edhe a i foli, tha o filan. Më shif nga të mirat që t'ka dhoni madhi. Mos më haro,
me më dhonë diçka se jam në hall nga ato që i madhi Zot ka dhënë. Edhe ky ndalon, ky djalë i ri. Çfarë kishte? 6 dinar kanë qenë ato, si me thonë sot 6 milion lek, po themu. Edhe si që kishte, ja, ja. Me knejësit madhë, si i përvejrit madhë i Zotë. I tha, mi bëna e që të ka thonë Zotë i gjithësisë. Se nga jërë, njerëzve i bojë si kur e kanë merit në vetë. Qa pasurit të kishim ne, që pëse i madhë i Zotë se i pëtë jetë fare? Qa pasurit të kështë njeri që pëse të kështë linë me i vendë shumë të largë, zës kishtë mundësi edhe ushimin djetorë të kalonë të. Çdo gjë vjen me sebepet e të madhë i Zotë. Tha mi bëna e që të ka thonë së në gjosi madhë i gjithësisë. Më su bon kopratës. E kjo çfarë kishte pinzori edhe ja dha. A i varfri u knaj shumë, se ishin një sasi e konsiderush me lekësh. Tha, ta shtofti madhi Zot jetën, e të boft shok në gjenet me Davutin a.s. A i varri, sincer, besimtari madhë, kështë ndjek pejgamberin Davut. Tha, të zjasti madhi Zot jetën, tha, e të boft shok me Davutin në gjenet. Tha, sa e ka thonë këtë Davut, tha, e gjeli vdekes, më ka fol i madhi Zot, së në gjusi suprem i çdo gjoje. Çdo gjë ka vlerë në vetë, më të madhi Zot së krasohet asi gjë sa i ka gjitha ndorë. Tha, më qasë më ka fol së në gjusi suprem i këtyur universi, tha, i tha i gjeli vdekes, ndalë! Mos ja merë shpirti. Pra mos haro vla dhe motër të begatofti i madhi Zot që shpirtrat, jetën, sebepet, frimarjet, çdo gjë është ndorë në së në gjusi suprem, tjertë janë gjithë sebepet. Tha ndalë, mos ja merë shpirtin, sepse e kam pranu, tha, lutjen e fukarajt. Për 6 dinarët që dha, ja kam shtu 60 vjetë jetën. I zetë është 8 vjetë të shkoj. Shko, tha, dhe takoj e Davutit a.s. me urgjensë. Shko, tha, shpejt, dhe thuj Davutit a.s. që këti të riu nuk do vdes më 20 vjetë. Për shkak dhe për smirë, të bam njështë që bori 8 vjetë dhe në tjojtën kohë, lajmëroje që në gjennet është Davuti, edhe ky do jetë shoqërusiti. Edhe mbaroj ma, se kur i ndaj i madhi Zot, u krya jo punë. Shu që, tani vla dhe motër, të begatovë ti madhi Zot, që është kjo që po flasim ne, u ti i vjetë ku letët vdekurit dhe i merë legët nga karta e kredit. Që është kjo që po flasim ne, kur shpital tjetër është me korona, ti nuk i qonë ujë? Që po flasim ne këtu edhe që po vret baba që vret birin dhe i biri vret nënën dhe vllai vret vllain dhe shqiptari vret shqiptarin? Që po flasim ne këtu? Që shqiptarësh jemi ne, ma qërë besimtarësh në Zot jemi ne? Që po flasim ne në xhami kur ne intrigojmë? Që po flasim ne në xhami kur ne mashtrojmë? Që po flasim ne në xhami kur mbetëm ignorant? Që po flasim ne në xhami kur këtu është errësirë e plotë? Kush po merr nga këto perlat mëdha që na mësoi madhi Zot? Kush po orientohet me mjaltin e Kur'anit famlar, kush po hecën rrugën e pejgamberve që ndriçuan botën, kush po don me fitu këtë botë dhe me kuptuar që është usare do shkojnë në xhenet, çfarë po bëjmë ne atëherë? Na rrofsh që po kalojmë ditët dhe po bëjmë hije si për tokë pa kuptim, pa qëllim, pa orientim, pa vizion, pa asnjë gjë. Çfarë? Atëherë është e kohë, kemi vdek. Mos haro kur, qofse s'bën asnjë gjë, ke vdek. Megjithëse fizikisht je akoma në këtë botë. Në qovë se bon njërësi, do vdesësht e do jesh akoma prezent. Kërë që i shala i madhi Zot në uzanë në më të mirë. Amin, ja rabel alemi. E kullu ma të stemi unë, wa astaghfirullahi li wa lakum wa li sairil muslimin. E la ina asen el kelam, jo blagan nidham, kelam Allahi il melikil azizil allam, i madhi Zot falimderi shumë që në uzove në islam, në këte islam bukur dhe të pasër që mos të kishim qenë të uzuar, dhe të kishim qenë të humbur në pasionet dhe në sketerën e vesere. I madhi Zot lutemi me shpirt na i falë gjitha gjinafet e jafës. I madhi Zot është e vërtetë që flasim dhe dëgjojmë gjëra shumë mira, po nuk jemi engjë. Gjithë jemi gabimtarë i madhi Zot, na forco mos bëjmë më gabime dhe na i falë kusuret që i kemi nga përpara. I madhi Zot fali, mëshiroj, lartësoj, begatoj baballarët edhe nënat tona. I madhi Zot ata që kanë ndryshuar jetën, ndriçoj shpirtin atje ku e kanë. Arsimoj, bëj të moralshëm, fali dhe mëshiroj trintë dhe treja tona. I madhi Zot, bëj dietar, shkencëtar, hafiz Kur'anit famlar fëmijë tan dhe ruaj nga çdo e keqe. I madhi Zot na mundson të vdesim me shahadetin la ilaha illallah dhe në çastet që po japim shpirtin të jesh i kënaqshëm. I madhi Zot na jep xhennetin e Firdausit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhehenemit. Qofse jemi në xhenet, i madhi Zot na mundson ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde.
Ti e më i bukri, më i larti, më i miri, më fisniku, të qofshim fal i madh i Zotit. Kush është i smur, Zoti e shëron sa më shpejt. Kush është me shëndet, kur mos pafë sëmundje. Lezër edhe motra e fundit, janë, ndoshta është muj i tërë edhe pak nga marsi, pretendohet për koronën, të tjetë në nivellet larta. Shumica normal që e kalojnë letë, por ka nga ato cilët mund të kalojnë vështirë apo hasha lillallë dikush ndroj jetë. Kështu që të ruemi gjithë, se mund të kemi vetë letë, por mund të japim dikush që e kalojnë vështirë, dhe në rofë pasaj që flasim gjami për të mirën edhe për të arrujt një tjetën dhe jo për të dëmtu. Kështu që mbas gjumas lutem, lerin i takimet, fotot edhe gjërat, letë hikim, sepse inshalla kemi jetë dhe do t'i plotësojmë gjitha, Zoti ju shpërbleft. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا الصلاة